Përshëndetje të nderuar shikues të Klan Kosovës. Përshëndetje të nderuar shikues të Klan Kosovës. Jemi në këtë transmetim të jashtëzakonshëm, transmetim special që ndërlidhe gjithçka me mbledhjen e Komisionit të Pavarur për Media, i cili ndër të tjera pritet që tem kyçet të ketë diskutimin rreth çështjes së tërheqjes së certifikatës së biznesit ndaj Klan Kosovës.